Laçani, s'pa ta pas arri, i thash: "O Laçan, a do mi blesh i palë atlete t'i kem dhurat nga ty për kokë familjes atlete, e plus edhe rroba, edhe lik, edhe gifte." Tek muhabet, tek herja bone si muhabet, shnet. Maroj filmi. Kjo pra është sedra reale, kjo quhet sedër origjinale, jo sedër për paqe, varikarin, masi muj edhe të bo dhe tipin. A kupton? Edhe masi muj, u vënu edhe të bo dhe tipin, nuk është se ka për të tyre, jo, po thjesht me ja mat tjetri se për kokë familje setër që ka Laçani, su vënu ish pap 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 pap, edhe mafia, pap pap direkt. Klevis Shela erdhi pa ja që kush live, pa i thënë kush, pap pap, çunet që janë viral, çunet që janë personazh publik, me animu personazhin publik, merr opinion shumë të mirë. Leje që më shajnë mu, se s'njoh, gjynaf, një vit, 2 vit ka që mjef. Qa i them? Ti mush me një ati një vitorit. S'pi mush me një ati 5 vitorit, një vitorit. Unë kam 10 vjet. Po pse për respekt karrierës 10 vjet në internet, po pse s'ma boni këtë punë për respekt, vetëm unë kam ngel se, po pse duhet me pas stil ose me lëste, me lyp, tu qenë tu lyp troç. Po deshën me ma dhon mirë, po s'deshën pi thropet mi shkofsha. Okej, rrit bëj pyetje. Për do ta them sinqerisht. Po, sa lek ke nevojë ndaj meje? Sa lek do nga unë? As si lek nga ty, të thash edhe herë, më hodhe 101 pik, po nuk të bona blok, mu boft kancer buka jote. Okej, ka mundësi ta më Pa, më be? Sakt dhe bukur, troç. Kry. Hajde më bo prov edhe shife. A e maj fjalën? Një lule. Pushon, Ma okej, hosi mu një lule. Okej. Jo, hajde më bo prov. Jo sot. Edhe mas i muj, mas 2 muj, mu kur nuk e harrojën. Ki pi? O zemra, edhe mirë, në rregull, bëjmë më bet nesër. Ngjoja Po, të njëjtën nesër nuk pyetje. fal çoti, për do të ta japë me jetë. Okej, e shohim nesër. Kapi një skryre, e shohim nesër. A e maj, o mreza, është i noti që nuk më lëm si tap si e sullum, po këto menime kam. Po. Unë i kam Ta thonë e kem këtyne, nga e din brenda. këto, nuk e din këto. Gjam. Unë i kam thonë që kur ishe të dyqoni lavatriçi që ta shoni live-in përqinsit, që ta shofi se qa është sedra. Po, jo. A kupton? Nuk e drejt, po. Për sedër do ta Për zotin po zemra, o mreza, ku kam drejt, kam drejt. Po, jo, për lavatriçin. Po ta pse kam e zemra s'ma hudhi 1000 pikë, o burri 2000 pikë, më i qif sharp kanë hull të jetë lule. Tu ja qu live i njëri tjetri si e si mu plotsu. Po pse e zemra ti e por ti e po pse të vë di, no të zemra di no të por. Se keni më po të vi no të më pse po shko të një mu lungofilin. Çunin evangjelit, varikarin. Tu një mu çuni evangjelit të ble shtëpi, ka ble shtëpi në Kolumbi. Ka pallat. Unë Ka s'kam ble pallat. Ka ble karin tek ma ble çuni evangjelit. Sa rëpqire, tha i ditë tha, kur të bëj lek tha në TikTok tha do ikim fier tha të hap mens. Më Lujt, dojmë me lujt kush del kampioni tek e tek. Olsi më thoshte mu, Ols Nazari më thoshte më plasi kari ka kaqia e. I bie gja tjetë kush tjetë në realitet e, në TikTok ka audiencë. Heqni Fama. ftesë, bani ftesë. E hara Po, va pse, va va. O o o. Okej. po. O zemra, kështu pra është muhabeti. A tha Olsi më plasi kari, tha çka ka bëjë në realitet. Qysh do ti janë gjona? Qysh të vjen mirë ty? Jo, kështu e menoj, ndoshta e kam edhe gabim. Po Po, mirë kështu e menoj. totalisht, se s'ta kanë një për drejt. O zemra, lungo ka për të dalë. Kari, ne Po, këtë nuk rejere zemra. ju jetë në këtë. Na vlla lungo bro, se më vën dhe mua në siklet. Mafia, hec, O hapet tek zemra, për tek. qa siklet kari, o Hapet tek e zemra. tek. Po për qa siklet, për qa vesh në siklet? Jo, se Po, komentoj okej. këtu Ndryshim lungo. muhabet, o mafia, hape tek e tek. Hapen, hapen, hapen vlla, si duash. Hape se s'di. Okej, tek e tek. të tre këto do vinë një ditë, të tre do më thënë në kepe, t'jap dorën vlla ke pas drejt. Hapim lojën. A të ve me pas, ata të ri me bojë mrena vitit, në qofë se s'do m'jem një drejt mu, a të ri me bojë në provë, a të ri me më vujë në provë të mësy të gjithëve, kam 1500 vetë më live, a të ri me vujë në provë, a dalë një llaftë e mi apo s'dalë, a të, ola që le lojën, o mafia le lojën, a të ri me vujë në kepën në provë, a jam demaskus apo jo, e? Ta mori mirë se, a të ri me më vujë në provë, a jam demaskus apo jo? Unë e di vlla. Apo hajtë se ta marrim këtë lojë, varikarin. A do me më vu herë në provë, a jam demaskus për lungun apo jo? Unë të njoh, okej, okay, po A pa mos zemra? i baller ball mos u lodha. Jo më jo, jo më jo, jo më kot, kot, Pa, kot, tash, pushojmë po deshe drejt. të më vu në provë i herë. A do me më vu në provë, ta qes tani këtu direkt, qes i gjo këtu. A do me më vu në provë, ha pra, po jo, kaq. Çka ki pi, ama. Po, po, ta them. O zemra, po, se ta që them. unë për ditë pi, për ditë pi, pa, a do me më vu në provë i herë, a do me më vu, po, thëj këto. Jo, jo, jo. Po, Okej. po, jepi njerë, sa do bësh? Okej, gjoni pak. Okej, mirë, ju kujtoni se në tallën. Më rrek? Mafia foli. Vazhdoni, vazhdoni. Jo, ti the. Vazhdoni, vazhdoni, vazhdoni. Mirë, Lungofili. E, Çuni Vangjel, Vangjelato, Vangjelato, çuni Vangjelit. Me muska cëk mëk. Lungo kujtoj, Lungofili kujtoj se po flet me këta. E vëlla, po vëlla, e ja vëlla. Oke vëlla, më rregull vëlla, 500 euro vëlla. Ja shqurop shqiptarëve, ja zhgrapi pidhin e motrës, tu ja morë gjithë lekët. Po 50 euro, po 1000 pesos. Kolumbi, ti në gjokë me 1000 pesos kalon një Mos muj. prek të Janë si 1 zotit. milion lekë në Shqipëri, 1000 pesos. Dini gjo jo, sa, sa vlerë ka 50 euro në Kolumbi. Na sula ty të zotit. Me 1000 euro në Kolumbi, E, ka buk një vit. 300 Budallet e Bani më TikTokut, vetë pak. po hongër djerë me men. Budallet. Shkruani Po në 1 euro komente, 1 gram la, kokainë, ju shifsha trut. Zin.